Sulmet kibernetike ndaj Kosovës nga aleatet rus po ndikojnë dukshëm në dialogun Kosovë-Serbi, tha këtë mërkur kryeministri i Kosovës Albin Kurti në samitin global të partneritetit për qeveri të hapur. Ai në këtë panel diskutimi që pëmbat në Tallinn të Estonisë, tha se këto veprime në Kosovë janë duke u intensifikuar. Gjatë kohës së ndjeshme, kur shteti ynë është i përkushtuar në procesin e ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për të normalizuar raportet me fqinjin tonë verjor, Serbin, por edhe për përfshirjen e plotë të minoriteteve në procese demokratike të shtetit, pa ndikim nga jashtë. Këto kërcënime kibernetike, si kurse dezinformimi, bullizimi kibernetik dhe format të tjera, janë veç mas përcaktuese. Në muajin gusht, Kosova antarësua në partneritetin për qeveri të hapur që numron 75 vende antare. Duke ju drejtuar përfaqësuesit të shteteve antare dhe aktivistëve të shoqërisë civile, kryeministri tha se ndjehet i nderuar që është në mesin e tyre. Duke qenë pjesë e një organizatës, Kosova vendoset në skenën ndërkombëtare si një vend i përkushtuar për të hapur parimet e qeverisë dhe për këtë arsye i sinjalizoi komunitetin global se Kosova është e përkushtuar ndaj qeverisjes së mirë, praktikave dhe është e gatshme të mbahet përgjegjëse për angazhimet e saj dhe mësojmë nga ata që kanë marrë praktikat e qeverisjes së hapur. Në Tallinn të Estonisë, kryeministri Kurti u takua me homologën e tij Kaja Kallas, me të cilën folën për situatën politike në vend dhe në rajon. Kurti zhvilloi takim edhe me kryeshefin ekzekutiv të partneritetit për qeveri të hapur, të cilët i anonvizoi rëndësinë dhe nevojën për mbështetje nga kjo organizatë në fillimin e zbatimit të planit kombëtar, teksa shprehu falënderimin e tij për bashkëpunimin e deritanishëm.